Përshëndetje, mirëser dhe sërish në kanalin tim. Tani është pak errët edhe ngjohen këto zhurmat. Kështu, unë sa po jam larë dhe asë nuk i kam lojë vetullat, kështu që nëse nuk po shikoni vetullat në horizont, do të thotë që nuk i kam lojë. Këto vetullat e mija janë gjithmonë të padukshme. Ose të pak të unë kështu mendoj. Qëfar dojë të thoja sot? Qëfar dojë të flisja unë sot juve? Isha dje në plazhë dhe sot do me thëmë pasi u lava edhe të gjitha duket një pullë kuqe këtu, besoj që pa. Edhe kjo zakonisht më ndodh kur deti është i papastër. Edhe në fakt atë ditë kishte goxha njerëz, kështu që nuk besoj që deti ishte shumë i pastër, por s'ka rëndësi sepse unë jam shumë e sigurt që kjo do ikë shumë shpejt. Do të thoja se mora një nga këto që vjen kështu tek urriti që rrit drejt, sepse unë që në kohën e adoleshencës kur ne filluam të zhvilloheshim, edhe po a them dhe ju të gjitha goca që jeni në periudhën tuaj të adoleshencës, edhe mamave që po shikojnë këtë video, që në këtë periudhë gocat, do të thënë nuk i ti gocat sot, por më parë fillojnë që të bëjnë kurrizin kështu që të mos duken. Edhe kjo ka ngelur, më thënë që atëherë, kjo pjesa e kurrizit në vend që të rinim pak më drejt. Edhe ja, sot e kësaj dite, për shumë në njerë harrojmë, dërim kështu, ose qoftë edhe një ndër arsyet, sepse arsyet tjera kemi edhe qëndrimi për kompjuterit, telefonit, qëndrimet shtrem për makinë në divan. Dhe ju them që ti të hishni vëmendje fëmijëve tuaj kur do herë që i shikone në pozicione që nuk janë të mira për të mbajtur qëndrimin ashtu si që duhet. Edhe unë mora një nga këto që vjen kështu të krau, që me gjas me drejtojnë kurizin, dhe si fillim në aparencë u duk diçka e mirë, nuk është të kushtoj kushtetit, po bënd të punë, me thënë, dhe pas një ore që unë e vura, kërëre që ishte në thjesht disa lastiqe, të lidh të kapra me njëri tjetrin dhe ajo u shfaros fare. Ndërsa diçka tjetër që kishte porositur mami ishte një diçka që vihej tek rubineti, tek çesma që lajm enët, edhe ose te një çesëm tjetër ku të doni juve, për të filtruar ujin. Edhe provova unë dhe doja t'rregoj tek videoja. Edhe ideja ishte që ajo filtronte ujin, por ai uji kishte një shije që mos më pëlqente fare dhe nuk ndihesha e sigurt nëse duhet ta pija apo jo, nëse ato kokrat e filtrimit ishin të sakta apo jo, kështu që e hodh, iku edhe kjo nuk është. Dhe ideja është që kjo të futet këtu edhe të vidhoset, pra të qëndroj kështu. Këbi pra të një qërë bëjtë shumë. Nuk përna. Të vëzoj që uj që del këtu dhe jetë i filtruar. Wow! Në bukur. Eee,
një gjë tjetër që kam provuar, pikërisht për këto vetullet e mia të padukshme, ishte gjeta diçka me ofertë në Instagram, edhe se kam provuar, po do ta provoj tani dhe do ju them. Dhe mendoj se ndoshta mund ta gjej tani zgjidhjen për vetullet e mia. Besoj se po. Dukem dhe ishë mirë se nuk i kam hequr më vetullat, por mirë dhe ishë të hisha syzet. Një vetullë së tremashtu. Dukët nësë. E tjetër? Të përbëndë të njërën këtu. Më shumë. Anja dërgoj pak. Një ndër gjërat e tjera që ju e keni bënë rejë besoj tashmë është fytyra ime e pastër, përveç këtyre këtu, se gjithmonë do dalit diçka për të mos e lënë fytyrën time 100% të pastër, sepse është më kat që fytyra ime të jetë 100% e pastër. Edhe kjo ndodhi sepse unë mora përsëri produktet tek Joy, mora një rutinë të plot të produkteve dhe doja t'ju rregoj tani. Më kam bërë super përmirësim këtë herë. Ashtu si çdo herë tjetër, por këtë herë nga që mora rutinën nga fillimi deri në fund. Herën e parë i pata marrë tek nga një. Edhe është shumë e mirë, do më thëmë këto që ka marrë tani është shumë mirë. Lërë njërë që ajo po nëzirë në story tani që kanë dalë edhe Boost Lab, janë disa nga kremrat të tjerë që janë akoma dhe më të mirë. Por shpresoj që ti mbarosh sa më shpejt që të marrë ato të tjerë që po bëjnë namin. Po ju të regoj këto që morë. Pra, i pari është ky, këtë e kam pasur, po e mora prap sepse po më mbaron. Në fakt më mbaroi, sepse po më mbaron. Është ky. I dyti, po ju tregoj sipas radhës, ky është Larsi. Edhe pastaj kemi këtë Glow, kjo është për shkëlqim, edhe e kam marrë një të katërtën e kësaj dy të tretën se i bie. Pastaj kemi hidratuesi. Edhe këtu kemi antioksidantin. Edhe mora dhe një krem dielli sepse gabimi im dhe besoj që dhe gabimi im dhe po ju them që të mos gaboni dhe ju, është sepse un kremin e diellit kur e mora një herë që isha në ndryshin ato videot e mia, e lash tek dritarja dhe i binte dielli gjithë ditën kremit të diellit. Sipër, dhe ai u prish, u bë si krem i verdh. Dhe kur e vija në fytyrë, më irritoi fytyrën, më macaroi fytyra, edhe u detyrova marrë tjetër, por shqyr zotit që ishte në përfundim, edhe nuk është se më prish gjithaj krem, por pak në fund. Edhe me që po rriun tash edhe s'kam çfarë bëj për momentin sepse është dark, do t'i heqim këto syzet. Dhe momentalisht nuk shikoj asgjë. Do vë pak nga kjo maska alkirës se është shumë e mirë. Edhe disa e mirë që është kjo maska kur e përdor bashkë me një acid glikolik që kush e ndjek Joy në di shumë mirë se për çfarë bëhet fjalë. Rrova t'ju them që mora edhe një mask tjetër unë juve. Këtë maskën e kam pasur, po t'ju tregoj se çfarë mask tjetër mora.
Tani mua më kryet kjo pjesa këto e qafës, por nuk do ta kruaj. Do ta lav pak me do të bëj pak të bëj me kamomil, që thoni juve. Po fillon që të ndjen një lloj freskie në fytyrë, një ndjesë tip djegje e vogël, edhe mendoj unë me psikologjinë time që kjo po jep efekt dhe po tik të gjitha mikrobet që ndodhen brenda fytyrës time. Dhe është më mirë kështu kur këto japin pak kështu ngacmime në fytyrë se kur nuk japin duket sikur nuk bën asnjë efekt, kurse kështu unë me psikologjia ime jemi në nivelin tonë më të mirë duke menduar se kjo po bën një efekt të jashtëzakonshëm. Tani, se po më ndjek fytyra. Edhe po ju tregoj se maska tjetër mora që ishte fantastike. Fantastike. Është kjo maska. Nuk keni idenë sa qef kam të blej gjëra për fytyrën, produkte kozmetike. Sa tani po mendoj se më duhet një maskë për pikat e zeza. Po çfarë ere kam, si erë çumçakizi. Solution është kundra këtë kundra këtyre mikrobeve, pluhrave, gjërave që na vinë në fytyrë. Edhe unë momentalisht kam dy maska nga Joy. Ups. Tani ju një